Por na. Po një punë a fast, edhe në ma namazi fast. Cëla është ma peshën, ma e sëtë. Edhe që edhe punë a fast, edhe namazi fast. Unë nuk po du me hinë shumë fedhe dhe fedhe. Unë ty e dini se unë jam i thtarja asaj që gjithë dhe thamë se besimtari du të punoje. Ama është edhe një fakt tjetër. Që së ne mohem, në gjennet kanë me hinë edhe të varfurit edhe të pasurit. Edhe fukaraj e ka me hinë në gjennet. Edhe të partë e dini kush ka me hinë në gjennet. Fukarat. Zinginat mas fukarave kanë me hinë. Në gjennet partë kanë me hinë fukarat. Zinginat mas fukarave kanë me si kategori. Ama në gjennet, ajë që s'falë namaz nuk mundet me hi. Në tesi punëtori maj madhi botës, miljardat, bilionat në tikese, i akaruni ka pas pasuria, kush? Ka pas ushtri që i ka bëjt qërësat e depove ku ka majt taj pasurin, altanin kë ka majt, arin kë ka majt. Parëm dhe ka pas ushtri që i ka majt qërësat, parëm dhe sa depo ka pas taj, me gjithat o qërësat, me i qëllë depojat, ku i ka pas trenit të atë pasurin e vetë. Gjenem është. Ka punuaj, ka bo pasuri, ka ngajt, atë këtë, në gjenem është. Pse, pësi ka mungu e shadeti, namazi ka mungu. Andaj, nuk ka dyshim se besimtari du të punoj, dhe unë jam i thtarja asaj që gjderi kritikoj të rritë që nuk punojnë. Dhe gjderi thamë, Allah i ka kryu këto didur për punë, du të me punu. Se cilin profesionin e vetë. Por, nuk do me thonë se ajë që është dembel, se kam i në gjenem sa o dembel. Ja, nuk mund të themi se edhe fukarat kanë me hi në gjenet. Wallahu alam. Kjo teori, o shkon teori që është frizu në kone komunizmit dhe e kam promovu komunistat për me arsjetu braktisin e namazit. Jo se e kam pas shumë gajle punën. Se janë komunizm ka pas pashallëk në aspektin e punën si akur. Në komunizm i që u kishë kumë punë 8 saati, në 3 saati i konë të shpia, edhe gjumon qëtu në ndilën, dhe të të gjumon këtë kanë lishu pinë dimlejt, dhe e rritonën 8, kur gjo s'ki pas obligim. Rogat janë konë të mdoja, edhe është ditë sa është punu. Po kam punu krejt, edhe krejt kalabalëk e ka bohat punën. Do dhe nëse atër është punu pak, e është fitu shumë, që atër o konë ajo koha. Por, atë kanë shfrizu, që me va relativizu peshen e namazit. Dobëdhonon, nuk është problem me thonë se puna është farz, du se cilit e ka farz të punoj të aqe bukën të shpia, se cilit për neve. Obligimi gjdo domaqinja me fitu kafshatën e bukës, me aqu thmive të vetë të shpia. Po që është e namakove, namakove, po, vetëm ta përthekoj. Edhe ato për me relativizu vlerën e namazit, E kanë qitë këtë, a puna e namazit shtaj? Edhe janë mundu punës mi dhonë më me rëndësi se namazit, dhe me, a, ti që shkonë punë, dhe me, ki më shumë se vapë me punu sa mu falë dhe banë me lonë ti namazin. Në, kjo e konë ajo prapavia e keqe. Si kur shtash që mundon do komunistat demokrat, me teori dhe psikologi komuniste, të mbullum dhe të të uqë me likur dele, që mundon shtash light verzionin e islamit, paramde njerëzit që kanë lidhe me islamit, me na e tregu neve muslimave, ani musi hoqë, i se hapazare. Do që së mundët kur qish une me pranu pjative, ato me më matë muë qëla kanë ma me vlera, namazja respektimi prinderve. Ato se kanë gajnë rast namazja të respektimit prinderve. Qëlimin pojnëtën e kanë si me e largurin njën pre namazit. Edhe atëre, ato si kanë pas shumë gajle punën, ta këshin pas gajle me të vërtet punën, ato si këshin qumë fanin mentim kitë firmat, që janë ndërtu 50-60-100 vite. Këjt i shitën, i hangrën, i vjedhen, që ato që të shin puna, që ato? Që e teori, që e ideologi është? Na që këtu jemi, dim ato tri kam, kupta. Ta këshin pas me të vërtet gajle ato punën, ato fabrika këshin punu edhe sotë. Ja, na sjajnë të abim për Evropë, shta shtë të e pas në ohisin që ki dë njësi ka shqit sjaj. Shembo, dhe primitiv. Sa du shembo, dhe që përmendisht sjajnë e ma banale, si një shembo ma banale, në kupta. Ta këshin pas gajle ato punën, ndryshe këshin vepru. Po qëllimi ka qenë me relativizu rëndësin e namazit.
që me zvoglu, me thonë, tim puni e banë mësë me falë gjumon. Tim puni e banë mësë me falë namazë. Tim puni e banë njërë njofë namazët në kazanë mishti. Njërë njofë, falë o bolë dhe ki, kazanë banë e ato shtash. E di, që më thamë kazanë. Shte ka dollë kjo në Skofja 3-in-1, ato i kanë bërë 7-in-1 e kanë, janë mundu me promovu atë mendimin, edhe 7-në-1, një namaz për 7 ditë me falë. Andaj Allah na uzofte, na përmisoft, po edhe na dhutë, mos me nguru, me sjaru se, imi të kuptu forën, qëfar forë dhe në me nabo, edhe i thejme, e kuptu me, e dim qëfar forë dhe në me nabo, ama na, se hampe forën, qka me bo? Se hampe? E Zotin arrujte na, në uzof në rrugën e vërtet, edhe ato Allah i vetë disoft, dhe i përmisoft.